Qyteta shqiptar po përfrojnë gjithnjë emë tepër pensionet private. Të dhënat e autoritetit të mbikëqyrjes financiare tregojnë se gjatë periudhës janar-mars të këtij viti janë regjistruar në këtë skem rreth 40.000 anëtar. Numri i anëtarëve është zëruar me rreth 8% në krahasim me një vit më parë. Në vlerë, skema e pensioneve private ka arritur në rreth 7 miliard lekë. Po, pavarësisht kësaj tendence, pjesëmarrja e qytetarëve shqiptar në skemën e pensioneve private vlerësohet ende el ulët. Aktualisht në këtë skemë janë më pak se 3% e forcave të punës. Nëse pensionet private do të ishin më të zhvilluara, kjo do të lehtësonte barrën e skemës publike. Për të nxitur këtë skemë, autoriteti mbikëqyrëse financiare ka ndërmarrë disa ndryshime ligjore që synojnë nxitjen e kësaj skeme. Ndërhyrjet synojnë të ulin tarifat në rastet kur fondi të rriqet me këste. Skema e pensioneve private mbetet ende e panjohur për popullsinë e gjerë, por ajo ofron një mundësi për rritje reale të pensioneve nga pikpamja e të ardhurave. Nëse një person ka mbyllur para në skemën private të pensioneve, paratë e investuara nuk humbasin. Ato trashëgohen nga pasardhësit, ndryshe nga pensioni shtetror që pushon së ekzistuari me humbjen e jetës së pensionistit. Pensionet private janë një skemë sociale që operojnë në Shqipëri prej 17 vitesh dhe në vend ekzistojnë 4 fonde pensionesh private.